Rrugën të cilën e mori me barë në terapi në duar, tash po e kalon me dhurata. Arnisa Osmani, që për vite luftoi së mundjen e kancerit, të mërkurën plot gjallëri e jetë, eci përgjatë salave në onkologji, ku kaloi momentet më të vështira të saj. Pikërisht në ditën e gruas, Osmani po jep të forcë cilës që po përballej me këtë sëmundje malinje. Duke i sa askush më mirë sa jo, nuk i kupton të gra që rezatonin plot shpresë në sfiden që po përballen. Duke ja uruar të të marsin e dhuruar lule, po afrohej të se cili shtrat. Ishin rrëth 100 dhurata qush për ndan një nga një. Se unë e jëmë vetëm vjetuar prej kanceri gjirit, edhe di qka është spako, nëse hiq ku gjojnë një kartolina po një lule mi adhuru dikujt që është duke marë kimioterapi, me pas një vështjeshje në ftyrë. Osmani apelon që të shtohen kontrolet mjekësore pavarësisht rezultateve që do të merren. Mos të kemi frikë të kontrolluami, që kjo është e para, jo të themi nuk du të shkoj të mjeku se mos po mdel diçka. Ma mirë është me dalë diçka që me parandaluate se sa me përfundu me diçka matë madhe. Ajo folje dhe për rëndësinë që ka mbështetja familjarve e të afërme për gratë prekura me kancer. Mas pari zoti më ka ndihmu, gjithashtu edhe nana që më ka ndihmu prej ditës të parë, edhe deri sot të rësa më ka përcjell me këto dhurata. Unë e kom qenë shumë ma e fort ato ditë që i kom marë terapiat se sa ndoshta sot. Brenda ditës në klinikën e onkologjisë marrin trajtim qindra gra të prekura me kancer.